Quan ju leksion në gjuhën huaj të qendrimit të ambasadores amerikane kur thotë që reforma në drejtësi do të jetë e suksesshme, kur të mos mendojmë se është e përshtatshme që drejtuesi politik nuk pushtet ose jo, të thonë se drejtësia shërbehet kur tjetri shkon në burg, apo që drejtësia nuk jepet kur nga ana ime përfundon në burg. Unë jam shumë dakord me këtë. Unë jam pik për pik dakord me këtë, thjesht adresa është gabim, se nuk jam unë ky që them që këtu drejtësia po gabon se po vjen nga ana ime. Unë po them të kundërtën. Unë po them që siç po vjen në anën tonë, duhet shkojë në çdo anë. Ne duam drejtësi 360 gradë, nuk duam drejtësi që të jetë e pjesshme dhe e njëanshme. Kështu që unë jam shumë dakord me ambasadorin amerikanë. Patjetër. Nuk kam asnjë dallim këtu me ambasadorin amerikanë në këtë pikë. Pse ku është shikimi u dallim? S'kam asnjë dallim. Jam shumë dakord, po flas për ndërhyrjet, për ndërhyrje, për presion. Këtë mua nuk më thotë dhe s'kush. As anglisht, as shqip, as frëngjisht, as gjermanisht, në asgjë. Farë. Sisht nuk më thotë dhe s'kush që unë ndërhyrë në punë të shtypit apo që këtu ka probleme me shtypit. Nuk më thotë dhe leta shkruaj sa të dunë, nuk ke pranoj farë. Zero. Leta shkruaj, leta thonë, leta përsëritë, nuk më intereson farë. Unë themtimen. Pasaj njerëzit gjykojnë.